Jo, jo vetëm ajo. Ndryshën pret lulzim bashkë. Jo vetëm ajo, Kulluri, nëse bën rekurs ti pret që të ketë një vendim për sa i përket Partisë Demokratike dhe nëse ti bën rekurs, nuk mund të bësh një parti të re. Apo jo, nuk Po, si, bën rekurs edhe njëkohësisht krijon një parti të re. E më bëhet, më pse s'bëhet? Çfarë problemi ka? Ti bën një parti dhe rekursi është gjë tjetër. Po kush pengon njëra tjetër? Po nëse kthehet edhe një herë logo edhe vula, kush e merr? Kthehet, kthehet atje ku ishte, ç'është problem ka? Po ata janë. Po sa? Do ç'është po ndodha atje? Jo, dëgjoj, Kulluri, lutem, kam një pyetje konkrete. Si është raporti i këtyre demokratëve te ish grupimit Basha për sa i përket kësaj ideje të re? Pra, me pak fjalë, sa janë ata që do të ndjekin qëndrimin e Zotit Basha me rekurs me tjera si këto, dhe sa janë ata cilët duan vërtet një parti të re të djathtë me drejtim kolegjal, se kjo është shumë e rëndësishme. E thash edhe pak më parë, mos na bëhet një copuz e vogël të një copuz e... Po. Dgjoj, çështja e drejtimit kolegjal është kryetar gjë më e rëndësishme të historisë. Kjo gjë më teknike, nuk është shumë më pak politike anësisht. Ajo është problemi më i zgjidhshëm. Problemi është do kemi apo s'do kemi parti. Kaq. Ajo që po them, unë fakt duhet të konfirmoj atë që ta rregjysin këtë bisedës. Këta 104.000 janë të vendosur që nuk votojnë për Sali Berisha. Sa aty e kishin vetë, nuk e votuan. Këta 104.000 do të jenë pjesë e kësaj të djathtë të re apo jo? Unë nuk di që kanë e para punës, ata nuk kanë qenë të pirë në 14 maj, kanë votuar me konsciencë plot. Dhe këta nuk mund të shkojnë në Sali Berisha sepse ndarja është e qartë. Të dy palët kanë artikuluar qartë se çfarë pretendojnë. Ata pretendojnë të jetë partia e Sali Berishës, na themi që kjo do të ishte. Dakor, po mund të rinë edhe me Zotin Basha të presin rekursin. Po ata mund të rinë në shtëpi edhe në 14 maj, por nuk dalin në shtëpi. Dhe nuk besoj se kanë në mend presin rekurs që nuk ka gjasa të ndodhi. E dyta, nuk ka gjasa, më të themi gjatë trosit që janë. Unë personalisht jam kundër. Nuk shoh. Mirë, dakor. Zoti Kulluri, kur ju jeni kaq pranë formimit të një partie të re, besoj e keni një raport ë, për sa i përket mbështetjes edhe për krajes. Si është kjo? Që të flasim konkretisht tani për këto 104.000 vota. Më konkretisht. Po, para punës për këto 104.000 vota duhet të kesh sondazh në tavolinë. Unë nuk kam biseduar dot me 104.000. Po mirë, për strukturat. Strukturat që i keni pasur deri dje. Strukturë. Atëherë, antarët e Këshillit Kombëtar, antarët e kryesisë dhe një pjesa të dërmuar të kryetarëve degëve duan që ky projekt të vazhdojë. Dhe ky projekt, nëse do të vazhdojë, do të vazhdojë me parti politike, do mbledh 3000 firma, të shkohet gjykatë, të zgjidhen organet. E kuptova. Nëse Basha nuk do të jetë pjesë e kësaj partie, ju dëmton apo s'ju dëmton? Nëse Basha edhe ndjekës të ti. Nëse Zoti Basha do t'i lërë fushën Borë Sali Berisha, është lirë ta bëj. Kjo nuk është çështje ime. Kjo është çështje e Zotit Basha, Zoti Berisha, nëse është kështu. Ajo që s'pëlqen mua është në këtë rrugë po shkohet nga Zoti Basha. Pra t'i lërë betejën, t'i lërë fushën e lirë Sali Berisha, se ai thotë unë opozita, dal të bëj protestë. Nesër të të shkojnë në parlament pas nesër, ta ketë Zoti Basha antar të grupit parlamentar, siç e ka dhe sot. Edhe kaq. Kurse nëse ti nis të bësh të parti, pra të rinisësh aty ku ngeli mbas 11 qershorit, debati brenda djathtës dhe ta rifreskosh dhe ta rifuqizosh dhe ti bësh një ftesë edhe partive të tjera, si Dashë e tregosh shumë dashur, besoj do të diskutohet në një front të gjerë partish politike për te harku të era atlantik. Me gjithë respektin që kam për kujtim gjuhës dhe disa kryetarë partive në tavolin, po besoj që nga pipa me peshës publike, Zoti Shej, Zoti Lapa e të tjerë, kanë tjetër artikulim. Sot dhe sa del nga sondazhet që i bëni dhe ju si televizion, kanë dhe i përqyshmëri më të lartë sepse janë munduar të qëndrojnë për balë e establishment. Kuptimin, jo, që të më thënë establishment. Establishment të thotë një grupi vogër njëzës që vendosin fatë këtë i vëndi. Në mënyrë arbitrare. Ne kur në kësaj jemi, po që të bësh të kur në kësaj, duhet shumë punë si të dhe gjyësit. Duhet jeshi qartë në vendime dhe në veprime. Këtë qartësi nuk për shok të gjithë, këtë po them. Ato që thajnë këtë Ali Bedje, tu jemi dy grupe me dy shpeci. Ne do vazhdem rrugën tonë, me shpecin që i takon kohës edhe 10 muaj, vizë zjedjet. Me dinë shpeci, po me qarë fuqie. Nuk kemi për të rrim. Fuqin e bënë principet, e bënë njerëzit. Pa tjetër. Asni parti nuk ka lindur me Krishtin. A do të jenë figura të reja se përmendët Zoti Lapaj pak më parë. Do të jenë pjesë e kësaj? Keni folur? Jo, jo, ata kanë partinë tyre. Unë flas për një front, pra mbasi krijohet partia, pastaj duhet të diskutuar për një front të gjithë opozitar që beson në këto principe themelore. Pastaj dashi ideologjike kemi, se Alindi është më i majt, atë ti është më në mes, Shabani është më në mes. Ne jemi të djathtë të qartë, se kemi bindet tona. Po. Ajo është rëndësi këtu është. Për ta përmbyllur. Kulluri, po. Unë, shiko, 74% e shqiptarëve dalin. Ja vetëm një sekondë më tjerë. Po, Kulluri, sa më shkurt. Po. 74% janë që shqiptarët mbështesin punën e drejtësisë së re,
po kaq edhe 7% janë të pakënaqur thellësisht me establishmentin drejtues politik shqiptar. Kaq mjafton për të kuptuar që tregu, po themi, elektorandi i votave është shumë i madh. Mirë, po besimin e kanë SPAK, nuk e kanë tek Partia e Re djathtë me drejtim kolegjal. Po SPAK-u nuk do të zgjidhë. Që për momentin nuk është parti politike, është prokuror. Në fakt, për mendimin tim, po bën opozitën reale në Shqipëri, po. Mërtiri, për ta mbyllur. Po, kush? Jo, unë e shoh kështu që domthon dilema që ka këtu është që një që do të ndiqet rekursi dhe unë them që nuk ka pse të lihet rekursi, sepse është një domthon një mundësi që sado e vogël mund të jetë, se nuk e dim këtë të vlen tashmë. Po krijon konfuzion, mërtiri. Ekziston një mundësi. Konfuzion. E dyta, ka dhe një gjë për sa i përket gjykatës, sigurisht që ky gjykatë që kontrollohet nga Rama dhe Berisha, nuk kontrollohet e gjitha mendojnë. Ka dhe sektor se gjykatë, e cila për shkakun është po ky apel që vitin e kaluar ja dha vulën zotit Basha. Pse? Sepse aty kishte disa njerëz nga ambasadat amerikane, të cilët ishin aty për të vëzhguar nëse gjyqi do ishte apo s'do ishte në nivelin e dur. Domethënë, në qoftë se në një moment tjetër dhe si? Domethënë, këtë herë ishin? Ekziston një pushim. Jo, pra këtë herë nuk ishin pra. Domethënë, kjo tregon që edhe gjykata, edhe apeli për mua, jo, apeli për mua është i dyzuar. Një pjesë është me sistemin, një pjesë është kundra sistemit, një pjesë është këte nga e reja, një pjesë është nga e vjetra, sepse si unë mendoj që gjithë shoqëria shqiptare është ndarë në dy sot. Pra një pjesë me statukon, një pjesë me ato që pretendohet të jetë re. Në këtë kuptim unë nuk mendoj që edhe di duhet lënë derë hapur një rekursi. Tani zoti Basha mund të ketë idenë që mund të futet në zgjedhje siç bëri Berisha pa hequr dorë nga Partia Demokratike, duke pretenduar që Partia Demokratike është kjo që është. Kjo edhe mund të jetë një opsion, unë nuk mund ta mohoj, vetëm se duhet parë se si duhet bërë. Por mua më duket nuk e di më mund të futet me ku diu, me zotin Dashe, mund ta, domethënë siç u fut zoti Berisha me zotin Meta, bie fjala, nuk është një opsion që nuk mund të kërkohet dhe ky. Edhe ky është një opsion. Çështja është këtu që a do ketë kjo forcë politike, do ketë vullnetin i shkoj deri në fund një kauze. Për mua ka rëndësi kauza më shumë se sa logoja, çadra, etiketa apo ku dëgjon emri që i vendos. Nëse ekziston kjo kauzë, kauza e njerëzve të cilët duan të rrëzojnë Ramën dhe Berishën bashk, kauza e njerëzve të cilët kërkojnë një politikë tjetër, një politikë të re, jo këtë politikë 30 vjeçare që ja ka prur majtundës njerëzve dhe ka sjellë këtë vend në këtë lloj pocaqie, këtë lloj drejtëje ku është sot. Këtë them dhe që ta kesh të kaos, duhet ta kesh vetëm me sinqeritet, sepse këta janë të detyruar, mendoj unë, për të qenë të drejtë, për të qenë të virtytshëm dhe të moralshëm. Sepse me dreqnira, me intriga, me zullume, me korrupsion, me para, me gjitha, diti bëj shumë mirë Berisha dhe Rama. 33 vite janë ustallar të korruptimit të gjithçka dhe të mbietesës personale nëpërmjet politikës. Ta kanë vetëm një shans që të shfaqin një fytyrë tjetër, sepse vetëm kështu mund të fitojnë. Nëse këta do futen me përçarje, me ku diun mbryla brenda njëri tjetrit, thjesht do përpjen nga ku diun nga rryma e sistemit e establishmentit e cila është e fuqishme, i merr përpara këta nëse janë me mjetet dhe mekanizmat e tyre. Këto mendojnë dhe këto duhet parë, por që të bëhet kjo mbi të gjitha nuk unë shoh problematike këtë lloj gjicmimi këtë lloj ngjecie, këtë lloj ku diun debati të brendshëm brenda një gjëje që akoma s'ekziston. Kjo më duket e tepërt dhe më duket që e pengon krimin e besimit tek elektorati, tek publiku që këta vërtet janë e reja. Kjo është mendoj se i gjithë diskutim. Qartë. Por nuk është çështje, më fal, këtu e para punës nuk është çështje e re, vetë këtu është çështje e duhur ose e gabuar. Së pari, pra, po, e gabuar është ajo që është e vjetra, e reja është për ta mbyllur. Sepse e drejtë po pra po. E drejta nishmja ka qenë e gabuar, domethënë prandaj ndaj edhe vjetër e re. Mi pra mirë, por ka dhe përgjësi konkrete. Sfaj do të themi një gjë që ju përgjësi përmëndi prezencën e, nuk e di, s'kam pas djeni për prezencën e punojnës të ambasadës amerikane për një vitin një katë në apelit, po kjo është akoma keqë për zonin Basha, pëse s'kan qenë në media të herë. Sepse, e pra, do më thënë që kam një shumë kudje. As ambasador. Se duhet parë dhe kjo, kemi muaj pa ambasadë amerikane, dhe kemi një ngarkuar me punë që... Kulluri të ludem për të mbyllur, jemi në fund. Kemi qenë dhe Washington, s'kemi takur asë njëri, Ergjus, zero.
Po, ka edhe sekretari i përgjithshëm edhe s'ka takuar njëri nga opozita. Unë shiko, unë e shoh nga jashtë dhe mua më vjen keq, mua më vjen keq se unë dua, shiko, minimumi unë dua një fort ku t'ja votën o zotëri, se deri tash s'kam asnjë. Vota ime, do të thënë, është unë, që si janë gjërat, s'ke votoj fare. Dhe si unë mendoj që ka mira dhe qindra mira njerëz në këtë fund. Po patjetër, mam. Po të rishet dera gjykatës lartë, ta pelet nuk bën dot partitë s'ke ku hedh votën. Kjo është këtë po them. Pra ho bën partitë edhe nuk... para horrjet për gjykata dhe arrim se arrim për dalën për Tiranë dhe bën xhiro me Arka Bosh. Qartë. Ta po them. Kulluri, faleminderit. Të tjerë duhet të tjerë akoma. Faleminderit, faleminderit shumë. Mërtiri, faleminderit. Kënaqësi.